Dje nga ora 16:10 deri në orën 22 në zonën e sektorit për punë të brendshme në Tetov është shkruar kontroll aksion për drejtuesit e mjeteve që drejtojnë automjetet në ndikimin e alkoolit. Gjatë kontrollit janë zbuluar dhe sankcionuar gjithsej të 9 drejtues mjetësh që janë ulur dhe kanë drejtuar automjetet e tyre nën efektin e alkoolit, nga të cilët 6 drejtues mjetësh me prani të alkoolit në gjak deri në 1 promil, 1 drejtues deri në 1.5 promil alkool në gjak dhe 2 drejtues mjetësh refuzuan të kryenin alkotestin. Gjatë kontrollit janë konstatuar dhe sankcionuar edhe 41 lloje të tjera të kundërvajtjeve në komunikacion. Sektori për punë të brendshme në Tetov apelon pjesëmarrësit në komunikacion që të respektojnë rregullat dhe rregulloret e komunikacionit, të mos ulin automjetet dhe të drejtojnë në ndikimin e alkoolit ose pa dhënë testin e patent shoferit dhe në këtë mënyrë të kontribuojnë drejt për së drejti për komunikacion normal të sigurt për sigurinë tuaj dhe të pjesëmarrësve të tjerë të trafikut.